Now you've been talking in your sleep. Oh, things you never say to me. Oh, tell me that you've had enough of our love, our love. Që nga hera e fundit që zhgrumbulluar në kombëtare në muajin shtator për Andisa Lin ka ndryshuar gjithçka në jetën e tij. Kalimi nga kampionati amerikan drejt atij kinez, lindja e vajzës tij vetëm pak kohë më parë, kanë qenë disa momente të rëndësishme për futbollistin shkodran. Është vërtet se ka qenë vërtet një periudhë tranzicionit me disa vendime, me disa ndryshime të mëdha për jetën e për karrierën. Është komplet një si tjetër, është diçka shumë e veçantë dhe pavarësisht se nuk kam pas shumë kohë me shpenzuar këtë periudhë me gocën, është diçka e re dhe uroj që gjithë secili ta provojë dhe të jetë po njësoj si puna ime, sepse është diçka që nuk përshkruhet me fjalë, duhet me një vetë. Largimi nga kampionati amerikan nuk ishte fort i lehtë pasi sulmuesi po luante shumë pak kohë të fundit dhe skuadra humbi besimin tek ai. Fillimi në Kinë më pas për skuadrën e Young Swiss Giants ka qenë më i mirë nga çfarë shikoi. Ndeshjet e para kanë sjellë një rendiment të mirë në lojë dhe më njëherë golat. Sali duket se është ambientuar shpejt dhe në momentin më të rëndësishëm ka qenë gati. Aktualisht po përjetoj një eksperiencë tre në një kontinent tjetër. Ambientimi ka qenë, duhet të them, më shpejt se sa kisha menuar pak më të vështirë nga që ishte komplet diçka, një kontinent tjetër, një kulturë tjetër. Por u habita, u surprizova dhe vetë që gjanat ishin aq të thjeshta dhe ndoshta bëhen më të thjeshta kur ti në fush ke një fillim të marrë, ashtu si ndodhi mua që në tre neshjet e para shënova gol në çdo neshje. Edhe gjithsa të bëhet më të thjeshtë, njerëzit janë akoma më të dashur, më të gatshëm për me të ndihmuar. Në gjithë këto ndryshime në jetën e tij, kombëtarja ka qenë larg dhe për këtë mjafton të shohësh se goli i fundit është shënuar kundër Rumanisë në tetorin e 2011-s. 17 muaj nuk janë pak për një lojtar që flet vetëm me gjuhën e golit. Dhe Bjazi ka grumbulluar sërish, madje duke patur shumë shpresat e gaji. Sot Sali është më i qetë, por gjithçka e bukur që po ndodh tani kompletohet edhe me golin me fanellën kuqezi. Shpresoj që sjell këtë vit të ri në kombëtare edhe të njëjtën energji dhe të njëjtën formë që kam pas te klubi ku po kaloj. Goli me kombëtaren është gjithmonë diçka tjetër dhe është e vërtetë kjo që thotë se më ka mundu shumë pavarësisht se kam luajt edhe jo shumë neshje, kam luajt vetëm neshjet e zyrtare eliminatore. Por ajo që më vjen mirë mas të keqës, si i thotë, është që edhe në të neshjet që kam luajt kam pas në gjitha neshjet raste për të shënu gol, kam qenë pranë golit edhe pastaj golin e ndajnë disa gjana shumë vogla për me hy ose mos me hy gol. E mira është që ti ke vazhdojnë me pas raste, vazhdojnë me pas mundësi me shënu gol edhe pastaj ajo pjesa fatit është që njëherë s'do të bindet, njëherë do të bindet. Shpresoj që tash të shënoj sepse vërtet më ka marrë malli me festë.